Një aksident i rënd ka ndodhur në minjerën e Buqizës, ku një 31 vjeçar që punonte në nivelin e 8 në sektorin e qafës së Bualit si fadromist, ka pësuar aksident si pasojë shembjes së armaturës. Aksidenti është pikasur nga minatorët e tjerë, të cilët ndodheshin në afërsi të frontit të punës, ku po punonte 31 vjeçari Edison Beka. Ata kanë bërë të mundur nxjerrjen nga materiali që e kishte zënë, duke dërguar atë drejt spitalit të Buqizës, ku i është dhënë ndihma e parë. Burime pranë spitalit të Buqizës bëjnë me dije se minatori kishte fraktura të rënda në trup, gjë që i ka detyruar ata ta dërgojnë me urgjencë me helikopter drejt spitalit të traumës në Tiranë.